Mirëmëngjes Lorenca. Mirëmëngjes, si të kam? Së po më shek kshu? Jo, sa më pëlqen. Edhe ti pëlqen mua. Mirëmëngjes, mirëmëngjes gjithëve. Jemi në këndin tonë të kuzhinës, ku sot kemi menduar t'ju sjellim një ëmbëlsir të lehtë, një krem limon. Një ëmbëlsir e lehtë që shkon akoma sepse na mbyti vapa. Nuk e di si e kanë dhënë deri javën e dytë të tetorit. Po, dhe nuk është gjë e mirë, por do ta kalojmë. Si do ikësh gjërat e tjera që kanë. Sot, Një fundjavë me vrap, me vrap, si kur dhe makinë mos kisha në këmë do shkoja. Do shkoja, i duhet, i duhet. Sepse atje gjejmë pak fresh, gjejmë qetësi, relax, të fillojmë recetën, se e fillojmë pa humbur kohë, kemi përbërës të thjerë sot, kemi lëng limoni, lëng portokalli, kemi pana, vanilje, po, vanilje dhe biskota për dekor. Biskota, jo për dekor, për po të konsumuar po. Dhe shoqëruar kremin. Atëre, ti ke përgati lëngun po. E portokallit. Lëngun e portokallit edhe të limonit ja ku e kam. I kam shtrydhur për efekt kohë, si gjithmonë, sepse kohën e kemi shumë të shkurtër, ti mund të na japësh recetën. Ta them prap. Po. Për recetën tonë të sotme do të përdorim 200 gram pana për ëmbëlsira, 100 ml lëng limoni, 100 ml lëng portokalli, 40 gram sheqer, 20 gram njësështe dhe një pako vanilje. Kjo është një recetë e thjeshtë, unë atëre do filloj në tenxhere, që e kam ngrohur pak, e kam temperaturën shumë të ullët, do të hedh njësështen, më jep lutem sheqerin, po, faleminderit, hedhim sheqerin, i përzihem mirë e mirë, më jep pak limonin, lëngun ja, e limonin. Ja, limoni. Se nga në njërë e shikon në sy dhe së vjen. Po. Jo, jo. Më të marrë dhe lëngun e portokallit, që e kam shtrydhur, që e kam gati. Unë do ta pija për shumë. Këdo pija, lëngun e portokallit. Po mirë, pas ta shtrydhim një portokall edhe, me shumë dëshirë. Faleminderit. Lërgoj edhe këtë. Në do përzihem derisa masa të trashet. Derisa masa të trashet dhe në kohën që unë do mere me panën, ajo të ftohet pak. Mirë, do që ta bësh panën ti. Ta përzihej unë po, më mirë lëngun dhe ti bësh po, panën. Po mos e shkëput, sepse që mos e formohet kokra. Kokra. Okej. Okay? Florenca, nëse kjo receta ngrihet, në gjam pak me sorbeton, apo... Jo, jo, është përceptimi im i gabuar. Jo, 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 nuk ka lidhje fare. Ka lidhje fare. Por, kur ftohet, del shumë e mirë. Dhe që tani mban një erë fantastike. Po, sepse aromën ja jep... Vanilja. Vanilja ja jep limoni dhe portokalli, sepse limoni lëshon gjithmonë aromë shumë të fortë. Ama, nuk është se del shumë e athët. Jo, po sepse... është e balancuar. Po, ka dhe sheqerit. Sheqer për fat të mirë, hodhe pak sot. Jo, 40 gram, aq sa është receta. Oke, okay, Florenca. Receta është italiane. Po. Nga cila zonë? Amalfi thash unë sot. Jo, nuk e di zonën, di që është italiane. Ke qëlluar? Po. Kjo po fillon të trashet. Çdo shtet ka ëmbëlsirat e veta të mira. Ka ato tradicionalet, ka dhe ato që janë krijuar. Ne cilën kemi? Neve cilën kemi? Tipike tonën. Tipike tonën? Mbëlsirë, po. Po, ama se nga kanë gjelur ora ke baklavaja, ke ato mbëlsirat me shërbet. Kohët kanë evoluar, njerëzit duan të qëndrojnë po aty. Po tonën, tonën, tonën që nuk e kemi të marë, se baklavaja është nga Turqia. Po, sheqerparja. Sheqerparja, dipre. Ja. Që love. Po ne nuk mund të qëndrojmë në ato 20, 30, 40 receta që kemi. Aha. Se nuk do t'i përsërisim. Jo, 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 absolutisht jo. Ma kujtove, po më ka vajtur mundja për pak sheqerpare me ara. Sheqerpare sa të mira janë. Do t'i bëjmë në një dite, me gjithë i kemi sjellë, por do t'i bëjmë në një dite prapë. Do t'i provojmë? Po. Florenca, më pas do përzihej masën me panën. Po, po. Ja ta bëj dhe pak panën, që të lidhet akoma më shumë. Më shumë. Edhe kjo po nisë të trashet. Mos e shkëpu dorën, a? Se... pak, ja, shika. Kam prova. Jemi që jemi të i themi dhe njëherë që përdorëm për recetën tonë të sotme. Florenca, po rre panën, që janë diku të 200 ml pana. Kemi përdorur sheqerin,
lëng limoni, 100 ml, po aq dhe lëng portokalli, 20 gram sheqer, 20 gram nisështe dhe një pako vanilje. Unë ndërkohë po trazoj nisështen me lëngun e limonit dhe portokallit dhe pak sheqer. Lorenca po rre panën. Po. Në fakt, në përgjithësi, recetat italiane të ëmbëlsirave janë shumë të leta. Si duket mbase edhe shihet, janë delikate. I përshtaten edhe vendit, ë? Po, patjetër. Lorenca, unë mendoj që kjo është gati. Është gati, u lidh? Po, u lidh. Ja, një minutë ta ndaloj dhe unë këtë. Dhe jam kujdesur që nuk ketë asnjë kokrriz. Po, edhe unë ndala këtë. Të vi aty pranë teje. Ja. Ne kam bërë mirë detyrën sot. Po, e ke bërë speciale, por kjo duhet të ftofet pak. Aha. Largohet atë mbyllëse. E fika. Tani do ta hedhim. Të ndihmoja unë. Ja, s'ka gjë se lash aty. Sa afër e kemi atë lavamanin, okay. Nuk e kemi larg. Tani do ta hedh këtu te kjo ena e qelçit, që të ftohet. Për arsye që ajo të ftohet pak, sepse nuk dua ta hedh kaq të nxehtë tek pana. Pritet pana? Po, edhe mund të pritet. Lëngëzohet pak. Po. Shikoni sa i mirë, ky edhe kështu siç është, mund të konsumohet në një lupë, po, bel kafe. Është shumë i mirë, si sa i bukur është bërë, transparent, pa asnjë kokrriz, të lumshin duart. Edhe ty të lumshin duart për pan. Ja, ta lëvizim pak kështu që të ftohet. I frym. Tashi unë do ta bëj shpejt e shpejt. Okej. Okay. Unë ndërkohë do t'i sjell gota ti ke thua apo? Jo, sepse më duhet do ta rrash prapë dhe me rrasin. Okej. Okay. Po do vish ti këtu sepse nuk arrin dot. Po unë do vi atje. Kjo duhet ishte e ftohtë, të dashura Anvisa, kjo duhet ishte e ftohtë. Të vi unë atje shpejt e shpejtu? Mhm. Ja. Kam hallë se mos na. Nuk e besoj. Ju hidheni kremin e limonit, hidheni të ftot. Në ngjyra është e bukur shumë. Po, ngjyra është e bukur, po duhet ishte ftot e dashur. Biskotat ne mund t'i zjedhim, t'i fusim edhe pak në fund të gotës. Që ne ta lidhim këtë. Do t'a bëjmë të gjë. Mund t'a japim atë recetën edhe njerë. Ta shpjegojmë bashkë çfarë bëm. Po. Unë në tigan përzieva lëngun e portokallit me lëngun e limonit me pak sheqer dhe nisështe. Po. Ndërkohë që ti trazove panën. Po. I gatuam? Duhet që kremin e limonit ta hidhni të ftohtë, që të jetë i ngurtësuar. Tani mund ta japim dhe një recetën? E japim recetën, e japim. Masa duhet të jenë fikse. 200 ml pana, 100 ml 200 gram pana, 100 ml lëng limoni, 100 ml lëng portokalli, 40 gram sheqer, 20 gram nisështe dhe një pako me vanilje. Që mban atë erën fantastike, vjen një erë fantastike. Unë ndërkohë po sjell gotat, ti kemi këtu. Po. Ke zjedhur dy gota zupash. Po. Ja, shumë të bukura. Kjo duhet të ngri pak, ha? Në frigorifer, për sa kohë duhet ta lëm? Po do ta lëm për një orë, më jep një kështu, një spatul aty, një spatul aty. Një spatul. Atë portokalli. Ja. Është e preferuara jote, më duket. Po. Mere, urdhëro. E kemi gati? Gati, po duhet ta lëm të ftohet që ta hedhim në gotë. Pra, ti thua që nuk mund ta hedhim tani? Jo. Do ta lëm të ftohet. Okay. Sepse dua që ta hedh me një lloj forme në gotë, nuk dua ta derdh në këtë pozicion siç është tani. E kuptoj. Kështu që duhet që të ngri. Në regu? Po ne ta bëjmë një provë me njërën gotë të pak të në të japim një... Jo. Nuk do ta bësh, jo. Edhe ndosë të farë. Nuk do ta bëj, do ta lë të ngri dhe pastaj do ta fus në një kaushë mbëlsirash dhe do ta hedh me formë në gotë. Por kjo do kohën e vetë që kjo të trashet edhe të ngri në frigorifer.
Por recetën e sotme mund të ndjeki në faqin zyrtare të ABC News pikal, si dhe në kanalin zyrtar në ABC News. Lorenca, pas një fundjavë po ka ishte ëmbël sa kjo që nga bërë sot. Edhe ju, të dashur shikues, pas që një fundjavë të bukur dhe mirë se vini javën tjetër. Shihemi të hënën, mirupafshim!